e gjatë, më thonë që praktikisht edhe nuk stërvite me klub bashkarisht, edhe normal që është një munges shumë e madhe, ndështë sa një kryesor që e këmë përjetu mas se ronde që nuk jam bashkë me grupin, nuk jam që më minimu grupit ose objektiva që i kem pasë dhe që i kem, po gradualisht ashtë me kohë dhe me punë dhe që kemi fillu, këmë fillu më parëqit edhe në stërvidje që 2 minutë e fundit dhe këmë fillu me ndje pak ma shumë ndjenjen e dashnisë për klubin, për lejtarë që, si dukën së për ta lejtarë që 3 që ka nërë edhe që kjo këmë do më thonë në ndërësarnet ma kryesore dhe ma shumë të që më kanë mëgur më thonë për periodës në një. Prej mendimi dhe më thonë është bo 5 muj prej ndërhyrës prej operimi dhe më thonë rekuperimi po shkon mirë, në fillim ka qenë pak ma vështirë se kon koha që o dashtë me nejtë pak ma shumë rena edhe ajo kon koha ma vështirë tashtë po shkon shumë mirë me fizioterapeutët e klubit, me doktorin e klubit dhe në kontakt që dhe mund me edhe kontakt me lejtarë që që po shkon super. Është një kohë shumë e shkurt që më karo pak a shumë vetë se më dhe më njëftu me grupin e ri që ka në orë dhe lejtarë. Prej ashtë normal që nuk është letë edhe për klubin edhe për stafin edhe për krejtë se ndryshimi dje që vynë kohë edhe për ekipin edhe për lejtarë të ri edhe për krejtë do më dhëmë për me kuptu edhe strategjinë e lojës, strategjinë profesionalizmi që bëhet në klubin e dritës edhe që nështë në mungon shumë klubet Kosovës, po grupin unë e këmë po shumë mirë edhe brenda, përshat ko që i këmujt me nejt me ta, është një grup shumë i mirë, po mujnë më kapë shumë shpejt me lejtarë që janë me përvojt që kanë mejt prej kohës të kalume. Kështu që djendër është shumë të mirë edhe edhe si lejtarë edhe si në aspektin e njëzit. Normal që shtetja gjithmonë po punë e gashme që s'diskutohet për familjes që gjithmonë rrë Europa. Pas taj normal që edhe klubi dritës gjithmonë prej se existoj këtë të drita. Jënë këllë gashëm për gjitha lëjt në aspektit për ndi dhe për nga që më roba jo vetëm për mu, po edhe për krejt lejtarë që kanë qenë drit. Kështu që, më thonë, bështetja me modhe, familja, bështetja prej stafit, prej grupit, prej dritës përgjësi, që është një angushtje